Kolonia mirëpret për të 5-tin vit radhazi. Kolonin e piktorve, ku mbi 50 artist nga trojet Shqip Folëse, do të kalojnë 3 dit duke hedhur në Telajo, atraksionet dhe peizajet unike të kësaj krahine. Si pas artistëve, vjeshta e Kolonjës përcjell një atmosferë më gjepsëse. Raport në Kolonë, unë jam nga Qakova, me pëlqen shumë ky vend këtu. Këtë pjesën këtu, këtë lungdinën. Shumë me ngjyra të dhësta, shumë e bukur, shumë e freskët. Harry Potter, shumë me pëlqen. Unë vim nga Durrësi dhe është disa herë në Kolonitë që marrin pjesë këtu. Shkurt është në bregulli. Ajo është përfitim i dyanshëm. Sa më shumë lëvrim të zonave të cilat kanë bukurit të tila, po edhe nevoj për një loj masivimit të turizmit edhe të lëvizjes e njerëzve është një vlerë e dyanshme. Po, hera e para është vinë nga Mitrovica. Super. Vjeshtën. Është shumë natyre mirë, ngjyrat e mira, veni mirë. Hera e parë është edhe jam ma gjefës me bukurisë i kështë, edhe pse unë qysh si thmija këm pasë ideal, e këm pasë Shqiprinë dhe me hi në truve shqiptare, e për një se venë, kufija dhe kalja i kënej, unë e një vetën mirë. Në përfundim të Kolonisë, se cili artist do të dorëzoj një prej punimeve për fondin e galerisë e artit në Kolonjë, një iniciative çmuar e bashkisë për të pasuruar trashëgiminë kulturore të këtij rajoni.